Doa Ceramika ja dhuran këtë voucher, vlerë 30% zbritje. Faleminderit shumë, kënaqësi për neve me taku mërgimtar që vinë kaq shpesh në Kosovë. Faleminderit. Kur është shoqënia real? Jemi prej emisioni 05, prej nga jeni? Nga Zvicra. Zvicra. Keni lind atje? Po, jam lind atje. Në rregull, sa shpesh vini në Kosovë pushime? Munona me ardhë 3 herë, 4 herë, qështu. 3 herë në vjet? Po. Pse kaq shpesh? Se është vendi jem. Po. Në rregull. Çka po të pëlqen më shumë ti në Kosovë kur po vjen pushime? Me po familjet. Edhe me dal. Qështu. Në rregull. Po besoj që ki familjar, shoqëri këtu pasi që vjen kaq shpesh, qysh edhe edhe vet. Qysh? Po besoj që ki edhe familjar, shoqëri, Po, qysh edhe edhe vjet për që i kam ka 7 vjet i kam këtu. Ki shoqe tash 7 vite. Po. Është e vështirë kjo distanca me shoqëni? Absolut hiç. Kur është shoqënia real, sense. Nuk paraqet problem. Kur. Në rregull. E kam edhe një pyetje, po që ka edhe shpërblim. Po. Kemi shpërblim nga Doa Keramika. Po du me ditë zakonisht si ju në mërgim, po si ne këtu gjatë sezonit veror, ndoshta bëjmë renovime ose diçka në shtëpi. Këtë vit keni diçka në plan, ndonjë renovim apo? Ja, jo. Jo. Për arsye se i pota 30% zbritje nga Doa Keramika. Po. Po nëse do, nëse e din që mundesh me ia dhuru dikujna, atë shpërblim mundemi me ta dhënë. A e pranon shpërblimin? Për çka është? Është Doa Keramika sanitari, do me thonë, për shembull pllaka, banjo, kuzhinë, dysheme, po, krejt. E që me bo? Ka 30% zbritje. Kush do që shkon te Doa Keramika, nëse merr për shembull vlerë 1000 euro, ka 30% zbritje që nënkupton i merr veç për 700 euro. Okej. Në rregull, vetëm një moment e kemi këtu shpërblimin. Edhe Doa Ceramika ja dhuran këtë voucher, vlerë 30% zbritje. Faleminderit shumë, kënaqësi për neve me taku mërgimtar që vinë kaq shpesh në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit.